Vajzë, o vajzë e pa edukat, po si i thuj burrit hiqi brek, pranaj të them unë ty, se ti je këtu vetëm për skandale seksuale. Hiqi breket the, e një gjumë, unë, njeri, shpërthimlumi gjithë. Hiqi breket the, e kupton? Po kjo është problemi jot pra. Të janë për skandalet seksuale. Ja, hiqi breket thot. Hiqi brek më tha mu. Se isha tu ulë për mu shtri, hiqi brek thot. Ja kush është kjo? Ja skandalet seksuale që Ulu aty, ulu. Degjenerimi e pikom. Në rregull, ja. Hiqi brek. O budalla, ka myti i shkretë, po. Unë jam me ty. Pa problem. Hiqi brek, ta. Ma femën. E pisit. Ardit, ndiz mikrofonin. Jemi të gjithë? Mateo? Kush të Naldo? Shqiptarët në Kinë, sigur me pas i shok kinez, ke maru po, i shok. I milion njerëz është vetëm i lagje. Lagja e këtij. Fuqi, fuqi botërore Kina. Respekte për gjithë shqiptarët në Kinë. Ka marrë në qafë. Po unë do të rregulloj. Misioni Gimbo është aktiv. Gjithë jemi? Nga njëri? Let's go. Jo. Gjithë ke bëjë pret me dur hapur. Okej. Banor. Ardis dhe Klaudia kanë ardhur sot për të kujdesur për lukun tuaj. Ju presim tek dhoma e grimit. Bravo. Si e kanë emrin? Ardis dhe Klaudia. Ardis Hairstyle dhe Klaudia Mua. Se pasme. A thua është shoku. I orientojmë. Hajde jashtë këtë i përshëndetje. Hajde më tra. Kjo që shkon 2 orë për për Si Del dhe në kamera, po. Po e thoshe ti.